Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e abetares do të punojmë pjesë leximi, si dhe do të flasim në lidhje me ushtrimet që ndodhen në faqen tuaj të abetares, tek shkronja L. Shikoj me kujdes në monitor. Rikujtojmë në fillim shkronjat e mësuara deri tani. Këtu kemi të paraqitura shkronjat e shtypit dhe poshtë tyre shkronjat e dorës. I rikujtojmë së bashku. A, M, N, I, E, A, E, U dhe shkronja e fundit, për të cilën po flasim, shkronja L. Tani do të kalojmë në një tekst. Për të kuptuar më mirë tekstin, shikojmë në fillim figurën. Çfarë shikoni në figurë? Po të shikojmë me kujdes. Këtu ndodhen dy fëmijë, të cilët janë Luli dhe Iliri. Dhe një vegël muzikore që quhet lahut. Kjo është një vegël muzikore që përdoret kryesisht në Malësi. Titulli i kësaj pjese për të cilën ne do të flasim është Me lahut. Personazhi jon, Luli, i bie lahutës. Pra Luli është një personazh i cili ka në dorën e tij lahutën. Pra Luli i bie lahutës. Iliri u ul me Lulin. Po ta shikojmë dhe nga figura, Iliri është ulur me Lulin. Veprimin e radhës nuk e kemi të paraqitur në figurë. Luli i ala lahutën. Pra personazhi ynë që është me lahut, Luli i ala lahutën Ilirit. Iliri luan me lahut. Pra këtu kemi një tekst që titullohet Me lahut. Ky tekst është i ndërtuar nga katër fjali. Luli i bie lahutës. Iliri u ul me Lulin. Luli ia la lahutën. Iliri luan me lahut. Këto ishin katër fjalit me të cilat ishte i ndërtuar ky teksti. Ato formojnë një tekst sepse lidhen me kuptim me njëra tjetrën. Pra teksti është bashkimi i disa fjalive që lidhen me kuptim me njëra tjetrën. Prandaj, fjalit që ne sapo lexuan, të cilat janë të lidhura me kuptim me njëra tjetrën, formojnë një tekst. Kemi disa pyetje në lidhje me tekstin që sapo lexuam. Për të kuptuar më mirë tekstin, do të duhet të përgjigjemi pyetjeve. A i ra lahutës Iliri? Dhe në krah kemi dy alternativa. Po dhe jo. Duke rikujtuar tekstin që sapo lexuam, ne pam që Iliri i ra lahutës. Prandaj, alternativa e sakt do të jetë alternativa po, të cilës ne i kemi vendosur një kryq. Por ju mund edhe ta qarkoni. Zgjedhja është e lirë sipas dëshirës. Ose ti vendosni një kryq alternativës së sakt, ose ta qarkoni atë. Mjafton që ti vendosim një shenjë dalluese. Pra, edhe njëherë, a i ra lahutës Iliri? Po. Nëse ne do të përgjigjeshim me fjali të plot, përgjigja do të ishte. Po, Iliri
i ra lahutës. Kalojmë në pyetjen e dytë. A u la në lum luli? Duke si ndërmën tekstin që sa po lexuam, aty nuk bëhej fjalë fare për një lum. Kështu që alternativa e sakt do të ishte jo. Dhe nëse ne do të përgjigjeshim me fjali të plot, pyetjes, a u la në lum luli? Ajo do të ishte jo. Luli nuk u la në lum. Këtu kemi një ushtrim. Shikoni me kujdes petalet e kësaj lule. Për krah kemi dhe petalet e një lule tjetër. Pra kemi lulen me ngjyrë roz dhe lulen tjetër me ngjyrë në jeshile. Shikojmë pak me kujdes. Në çdo petale ka nga një fjalë dhe në qendër të saj është vendosur një veprim, i cili në rastin e parë është u la, ndërsa në rastin e dytë luan. Shikojmë pak drejtimin e shigjetave. Shigjetat na tregojnë që ne duhet të bashkojmë fjalë në mënyrë të tillë që ato të lidhen me kuptim për të krijuar një fjali. Modelin e gatshëm e shohim në tabel. Luli u la në lum. Nëse ne i bashkojmë këto fjalët sipas radhës që i lexuam ato, ne krijojmë një fjali, të cilën e shkruajmë luli u la në lum, që të jetë fjali. Në fundin e saj, do duhet të vendosim një pikë dhe në fillim ta fillojmë me shkronjë të madhe. Në këtë mënyrë, ne këtë grup fjalësh që gjetëm në petalet e lules e renditëm në mënyrë të tillë, duke përdorur shkronjën e madhe dhe pikën, dhe ndërtuam një fjali. Ne mund të gjejmë edhe grupe të tjera fjalësh në petalet e lules së parë dhe mund të krijojmë fjali të tjera. Ja ta mendojmë së bashku. Jam e sigur që ju do ta keni gjetur një fjali tjetër. Ndoshta, ajo mund të ishte Lena u la me lirën. Mendoj se dhe ky grup fjalësh lidhen me kuptim me njëra tjetrën dhe krijojnë një fjali. Në momentin që ju do të duhet ta shkruani këtë fjali, Lena u la me lirën, ju do të duhet ta filloni me shkronjën e madhe dhe në fundin e saj të përdorni pik, pasi është një fjali me të cilën ne tregojmë. Kështu ju mund të vazhdoni të bashkoni dhe grupe të tjera fjalësh për të krijuar fjali të tjera. Të njëjtën gjë bëjmë dhe me petalet e lules së dytë, ku njërën prej fjalive e kemi të shkruar tu, pasi e kemi lidhur në petalet e lules. E lexojmë së bashku. Luli luan me lirën. Këto janë një grup fjalësh që lidhen me kuptim. Pra ato formojnë një fjali. Fjali të cilën e kemi shkruar. Luli luan me lirën. Kemi përdorur në fillim të saj shkronjën e madhe dhe në fund të fjalisë pik. Do të tregojmë kujdes në shkrimin e emrave të njerëzve. Do të kujtoja që emrat e njerëzve fillojnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Në rastin ton, kemi fjalën lirën, që megjithse është në mes të fjalisë, shkruhet me shkronjë të madhe, pasi ajo është një emër njeriu. Gjithashtu dhe fjala luli është një emër njeriu, dhe fjala më sipër që është shkruar përsëri luli është emër njeriu, prandaj shkruhen me shkronjë të madhe. Tani kemi arritur në fund të temës për të cilën po flasim. Dhe do të japim detyrat. Si detyrë, ju do të duhet të lexoni dhe të plotësoni
ushtrimet që ndodhen në librin tuaj të abetarës. Bëhet fjalë për shkronjën L, për të cilën ne po flasim. Gjithashtu, në fletore, bëhet fjalë në fletoren ABC, ju do të shkruani dy fjalë të marra, më falni. Ju do të shkruani dy fjali të marra nga ndonjë libër jashtë shkollor dhe do të qarkoni në të shkronjën L. Do të tregoni kujdes që fjalit që do të zgjidhni të kenë në trup të tyre sa më shumë të përdorura shkronjën L. Duke ju uruar pa punë të mbar, faleminderit.